4036 agjentros veprojnë në Serbi. Prej tyre, sipas Forumit për Siguri dhe Demokraci në Beograd, 113 në shërbim Serbia, 7 në presidencë e 27 të tjerë në qeveri. Ekspertët e sigurisë thonë se agjent të tillë ka edhe në Kosovë, e sidomos në veri të vendit. Agi Muslio, njëri nga ta, thotë se kontrolli i tyre bëhet nga Bojan Dimiç. Përveç që është zyrtarisht agent i BIA-s, është rrezikshëm për faktin se është agent influencues, sepse promovon çështjen ruse. Ka lidhje të drejtë për drejta me presidentin Vučić, i cili ka dekoruar, në ndërkohë dhe ka lidhje të drejtë për drejta me shërbimet sekrete dhe të spionazhit të Federatës Ruse, SVR dhe GRU. Ai bëri të ditur se në mesin e 113 agentëve që punojnë në BIA, është edhe Dimiç, duke potencuar se shërbimi sekret serb kontrollohet nga rusët. E tërveprimtaria e tij tregon që është në ndikimin e shërbimit sekret rus. Dhe mos stabiliteti i tij politik e tregon atë, në një qast është pro-evropian, në qastin tjetër është pro-rus. E se cili është qëllimi Rusisë me gjithë këtë mobilizim në Serbi, ka një përgjigje profesori universitar Arben Hajrullahu. Edhe në Serbi shpesh herë ka gjetën një tokë pjellore për veprimet e veta, e kjo sidomos vitet e fundit vrejhet edhe shpërfaqet mos shumë të madhe, pra është pjesë e projektit ekspansionist rus, ku Serbia mënyrë të vullnetshme faktikisht është bërë vegël e Rusisë. Hajrullahu potencon se Serbia vazhdon të veprojë si dorë e zgjatur e interesave ruse. Procesi integrimit në Bashkimin Evropian për Serbinë duket më shumë në rasin më të mirë ingrier. Atë si të shirë për shambull me mës harmonizimin e politikës të jashme po dhe të siguris me qëndrimet e Bashkimit Evropian. Të shtunën e pikën kufitare në veri të vendit është arrestuar Darja Aslamova, e cila është palur edhe personi pa dëshiruar në Kosovë.